U kthyen nga samiti i Sofjes që po e quan historik për vendin. E pas kthimit, presidenti Thaçi ka thënë se samiti ka ritheksuar perspektivën evropiane të tërë rajonit të Ballkanit perëndimor. Kurse sa i përket dialogut me Serbin, ka thënë se perspektiva evropiane për aq sa ka favore, ka edhe përgjegjësi dhe kosto. Deklarata e Sofjes përmban pika jashtëzakonisht të rëndësishme. Teksti i saj është dakorduar në mes të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian në konsultim me shtetet e Ballkanit perëndimor. Pika kryesore e deklaratës është pika 2, që thot qartë se Bashkimi Evropian reafirmon mbështetjen pa ekuivoke për perspektivën evropiane të Ballkanit perëndimor. Thaçi përmendi edhe takimin me Mogherinin dhe presidentin e Serbisë Vučić në selinë e BE-s në Sofje. Do të jetë proces shumë i vështirë për Kosovën. Nuk do të jetë i lehtë fare as për Serbinë, apo më mirë të themi do të jetë proces shumë i vështirë për mua si president i vendit, sikurse nuk do të jetë fare i lehtë as për presidentin Vučić. Por ne nuk mund të mbesim peng i skaluarës. Nuk mund të mbesim peng i opinioneve ngulfatse për të lirizu më shpejt në perspektiven evropiane, kudo që shfaqen ato opinione negative, ne duhet mendojmë për të sotmen dhe të ardhmen. Tha që i theksoj se Kosova prej 95 kritereve të kërkuara i ka implementuar në tërsi, prandaj pret që gjatë pjesës së dytë të muajit qershor të jetë deklarimi Komisionit Evropian dhe pastaj të kemi edhe periudha kohore të specifikuara se kur gjatë këti viti mund të lëvizim lirshëm.